Budalla edhe në jetë. Mërzit artist, unë e shkruj vërtet. Është e mira lori, sa e shkruj. Si të saj, zita zita botën, zitallon edhe më shumë në repin tim. E hymi frymën e brenqe e di. Mërzit edhe artist, unë e shkruj për lorin tim. E të fort, oh, oh, krejt. Kërce Kavaja, di gjo vërtet, që ku flasun, e si artist. Të ta kesh mirë atë shiki, se vë lorin di që veç vërtet. Se e shkruj music ku vlen. Është e mira në music ku ka. Se krejt e stradën nëse nal music. Krejt, hajde, në qip. Mas një kohë e bën hap syt. Koha krejt ka ndryshu edhe krejt. Gjithmonë femra po shkruhet edhe në flet. E shqipe ti, ku kuptoje mirë, e si fort në qip në melodi. Hajde Shqipëria, Albania, se më të bukur, ka adrenalin, se është mira edhe në music. Ta flas drejtën, ta flas se e shkruj artin e në strat. Aty në libër, thot në estrat, se se nal, e në qipin tim, je e mira në music, se krejt, i ke fit. Është e mira që populli e ke fit, se kështu shkruhet shumë mirë, është se po lorin ti e di mirë. Rrugën e drejt e do dhe Zoti shumë mirë. E në populli, për këti natë, të pasi ganë brenda, ti i ke plak, s'ba problem, shqipe, s'ba problem. Pa kalu ke vdekja jem, e kupton lori, melodi, shqipe ti qa, po di. E shkruj fort mos e ndalë ritmin tim, ku ngrej zorin e dëgjoj dhe qyteti im, music Albania, hip hop, Marsili krejt në overdose, nga vitet më pashme, sot në jetë, sot jam dikush me fytyrën e vërtet për atë që fort më mbështesh me jetë, ma duhet mirën, flasim me jetë, se e mirë ekziston ku kanë gjithmonë shkruhet në stan për atë lori e bukur. Ajo, po ja kanë i natën sa më shumë, s'ka bë problem, se krejt është një peshore nga Zoti, vërtetohet gjithmonë edhe fjala ku gjithmonë flas edhe vërtetohet. Po lori, aty si qëndron. E mira music ajo është.